Fillimisht për nisi nga aja, do më thënë, unë e kam suar të vozis që në moshën 9 vjeqare, edhe motorin dhe makinën e kam suar të njëtë në mosh, punë me në dy javësh, do më thënë, ka qenë si proces, dhe që nga i moment nuk jam darë nga makinat, kam qenë gjithë një interesuar se si shkojnë, si regulohen, qa ka trendet e reja, duke qenë se dhe në shpi në është dashur shpesht, dhe më thënë, më marrë me makina dhe më ndru makinat, ndoshta kjo ka qenë edhe pak më shumë motivuese për mua. Ndërsa në mënyrë profesionale, kam filluar që nga vitit 2019, ka qenë rastësisht, dhe më thënë, gara e parë, ku kam marrë pjesë. Për zotin asgjë nuk është rastësishme, por për mua personalisht ka qenë e pa... Nuk i kam pas ato synime. Nuk ka qenë planifikuar. Në Ferizaj, në qeshorë të vitit 2019, është mbajtur një garë, kryesisht për gra, ka qenë iniciuar nga ish presidentja Tifete Jajaga, ka qenë një numër masiv i pjesëmarrjes, kanë qenë rreth 30-40 garuese femra, për meshkujt nuk po flas, ato janë në vazhdimësi, por për garuese femra një pjesëmarrje aq masive ka qenë hera e parë që ndodhte. Kam pas fatin që në familjen time kam qenë gjithnjë e përkëdhelur dhe mbështetur nga familja, për kundër faktit që vajzën e vogël e kisha pak me temperaturë dhe nuk e dija se si mund pritesha, fakti që isha me shamin. Dhe tjetra që ishe si duhet se për mua ishe që unë nuk e dija se si funksionan rregullat e kësaj gare. Por që me mbështetjen e familjes, arrita që t'ja dale dhe nga i moment nuk jam darë nga garat. Janë pjesë e kalendarit të garave të Federatës Autosporteve të Kosovës, gjë që njihet edhe me licencë dhe si garuese profesioniste. Po mbështetjen e familjes sa ke pas, ju ka dukur si një ëndër e kotë që nuk mrihet? Apo kur kam qenë e vogël, kur kam filluar të mësoj makinën, duke qenë fëmia i parë i familjes, edhe pse vajzë, gjithnjë kam qenë e motivuar dhe e mbështetur më shumë se sa vajzët e tjera të moshës time. E thoja babit... Për ata që nuk e njohin Brunildën, apo na tregon prej cilit vend të Shqipërisë? Ah, okay. Unë jam nga Dibra, në Shqipëri, jam rritur në Tiranë dhe nga viti 2009 jetoj në Kosovë. Por për mentalitetin në Dibër ishte shumë e vështirë ta mendoje një femër që është interesuar për makina, për vozitje.